Ish-ministri e punëve të jashtme Meriza Radina i ka thënë se dërgimi i letrës në Kije në momentin e fundit para votimit, me njoftimin se Kosova po përgatit një draft të saj të asocionit për të dërguar në kushtetuese, është gabim kardinal. Sipas saj, me këtë veprim Kosova ka treguar jo seriozitet dhe ka thelpsuar mosbesimin e shteteve aleate për bashkëveprim ndërkombëtar me Kosovën, si dhe i ka hapur rrugë kushtëzimit dhe atë më të rënd të Kosovës nga Serbia. Gabim kardinal, dërgimi letrës në Kije në momentet e fundit para votimit, me njoftimin se Kosova po përgatit një draft të saj të asocionit për të dërguar në kushtetuese, tregon jo seriozitet në përcaktimin se Kosova nuk mund të defunksionalizohet me asocion, dy thellon mosbesimin e shteteve aleate të bashkëveprimit ndërkombëtar me Kosovën, dhe tre i hapë edhe kushtëzimin edhe më të rënd të Kosovës nga Serbia, ka shkruar ajo në platformën në rrjetin social X.